Kandidati i Partisë Socialiste për Tiranën Erjon Veliaj dhe ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu zhvilluan takime me qytetarët e njësisë 9. Veliaj theksoi se vetëm në këtë zonë janë ndërtuar 5 shkolla të reja. Gjërat nuk janë perfekt, po sot janë ditët më të mira të Tiranës, në punë qeverisë dhe në punët e bashkisë. Ndaj dhe dëshira që të vazhdojmë përpara. Ai informoi edhe për disa nga projektet që planifikon Bashkia e Tiranës, sidomos në zonën e bulevardit të ri, e cila po merr një hov të vrullshëm sipas tij, e ku do të vendosen një sër objektesh të rëndësishme publike. Tani duam të jetë sheshi Skënderbej, njësia 9 në drejtim të Bregut Lumit, që me gjëra fjala na kujtohen ditët e para kur Bregu Lumit përmbytej. Sot Bregu Lumit nuk është më fjalë keqe, sot është vendi që po investohet më shumë, ku do kaloj autostrada, ku po bën lagjet e reja tërmetit, ku do kaloj bashkia dhe shumë institucione publike. Mbështetja pa dyshim dhe bashkëpunimi që ekziston mes nesh ka bërë që ne t'i prekim tashmë ato çfarë i kemi projektuar dhe i kemi thënë, i kemi projektuar letër t'i prekim në realitet dhe këto janë veprat që po bëhen pra ditë pas dite dhe që me të vërtet po zhvillojnë komunitetet tona.